Prandaj, të dashurit e mi, mbi gjitha që më ka pëlqy një poezi që një kolegi imi e ka shkru, aja ka shkru, unë po duhet që me citu para juve. Edhe me plot kuptimin e fjalës shumë ja ka qellu. Ndëgjani me vëmendje. Poezi për vëllohun trim. Erdogan mik i shqiptarëve të shpetoj zoti prej qufarëve. Ty Allahu të ka një mu, ton puqistat me i rëthu. Besën e Allahu ti e ke dhonë, kur vatonin mos me lanë. Kejtë botën kom jenë qu, bashkë me feta, me të radhtu. Por atyre mendja si u shkaj, se me ty nuk është loj. Generalët në kom jenë qu, me ushtrimet zaptu. Por një gjë nuk e kanë ditë, se miletin e kanë prit. Gro e burra, havë kanë morë, Erdoganin vetë mos me lanë. Në aeroport populli ka dollë, se Erdogani kështu ju ka thonë. Se vatonin duhet me mbrojt, nga puqistat djallëzor, më i Turqi, më i perl e artë, në sytë armiku të vend i zjartë, sulmojnë duke të shkundë, por ti qëndron e palekundë. Erdogan hetrim azgan, ti e fatë për musliman, shqiptaria ta kanë dhonë besen, je me ty të erca do të vdesim, inshallah u dhul gjelal, sepse imanin a lidhë të dashurit e mi, edhe puna dhe angazhimi, e kush nuk dën pun, e s'dën iman, me ta mos po qëmë pun, ja Rabbel Alemin. Mos po qëmë pun të dashurit e mi. Kjo është e vërtet.